Me dhjetra banesa në fshatin Troshan të njësisë administrative të Blinishtit në Lezhë, rrezikohen nga proi i fshatit i cili gjatë viteve të fundit ka përmbytur dhe dhjetra hektar tokë. Situata është rënduar edhe më nga reshtet e fundit, pasi prurjet e mëdha kanë sjellë gryrje të vazhdueshme të tokave bujqësore, ndërkohë që rrezikohet dhe rruga e fshatit apo ura e ndërtuar nga vetë banorët. Për sa më menon, ka kënë kërcënues, për arsye se ka marrë një pjesë të konsiderueshme të parceleve të fshatit në dy anë e prodit. Përveç se kërcënon në tokë, po ky s'ka askalime, nuk ka shi shoqë numas me ura. Asnjëherë, sa von, dorm ta. Kena bo kërkesa disa herë, edhe proni vazhdojnë për mjë stoka, marë toka për dërëm të marë me vedit të shojnë në kanal. Me këto situatë është njohur dhe njësi administrative Blinishtit, e cila thotë se projektin e ka dërguar prej kohësh në Ministrinë e Linjës, por që për mungesë financimi nuk është zbatuar.